Qendra sociale Hapat e Lehtë në Shkodër po përballet me fenomenin e grave që kërkojnë të largohen nga Shqipëria për të kërkuar azil në vendet e Bashkimit Evropian. Drejtuesja e këtij institucioni Alketa Leskaj shpreh se prej shumë kohësh paraqiten mjaft femra që kërkojnë kontakte me zyra të ndryshme sociale të shteteve të huaja, duke parë këtë si një pretekst për të përfituar qëndrimin në vendin përkatës. Duke qenë se problemi më i madh që kanë gratë është problemi ekonomik, edhe kërcënimi për jetën, pra mungesa sigurisë për jetën. Edhe pse ne i ofrojmë shërbimet që ndodhen brenda territorit të Shqipërisë, ato shpeshherë kërkojnë zgjidhje për jashtë kufive të Shqipërisë, dhe na kërkojnë informacion në lidhje me qendra rehabilituese për gratë të dhunuara jashtë Shqipërisë. Leskaj në vizon se të gjitha kërkesat e këtyre grave janë kthyer mbrapsht nga zyra në Shkodër, pasi marrëveshja me qendrat e huaja funksionon vetëm për shqiptarët që janë rezidente në vendet europiane. Kemi bashkëpunime me qendra rehabilitimi jashtë Shqipërisë për rastet kur gra shqiptare emigrante janë dhunuar në vendet europiane dhe ato kalojnë, kanë nevojë për mbështetje ligjore, juridike për të bërë procesin e divorcit në Shqipëri apo për procedura të tjera. Në këtë mënyrë kemi dhe marrëveshje dhe kontrata bashkëpunimi me qendra rehabilituese europiane. Por protokolli i tyre nuk lejon që një grua shqiptare dhunuar të shkojë të strehohet pranë këtyre qendrave rehabilituese. Mënyrat e shqiptarëve për të përfituar azil janë të ndryshme, edhe pse shpeshherë këto metoda nuk japin rezultat. Rritja e kërkesave të shqiptarëve krahasuar me vitet e kaluara është alarmante. Të rinjtë e moshës 18 deri në 34 vjeç, që ushin femra apo meshkuj, përbëhen rreth 44% të kërkesave, ndërsa pjesa më e madhe e tyre, familjar, duke parë dhe shifrat e larta, me 26% e atyre që janë në 18 vjeç.